Ata hynë në këtë proces, sepse e panë që e puna grata në grata nuk pi ujë, nuk heci. Dhe tani menduan se po porjeshtojmë ca prova. Mirë po, u deshen vetëm pak ditë që 70% e opinionit publik ti hedhë poshtë ato me neveri, me përçmim, si shpifje, si trillime të denja vetëm për Edi Ramën dhe qeter e ti. Ky proces është vesh se plumi radhës në një bërshri që ka nisur ndaj opozitës që në vitin 21, kur ne, me qëndrimet tona, i thyëm ëndrën Edi Ramës për të kontroluar të fundit institucion që nuk e ka vendosur dot në kontrol dhe nuk do mund të vendos kur Partinë Demokratike dhe opozitën e Shqipërisë. Proceset politike nuk kanë qenë të pazakonshme, por ata gjithnjë kanë fituar, politikanët që kanë patur të drejtë, forcat politike që kanë patur të drejtë. Në këtë kontekst, e garantoj Edi Ramën se do marë turpin me të gjithë këtë përpjekje këtë gjahë që bën ndaj opozitës shqiptare. Qytani ka filluar të lakohet në mënyra që unë si kisha imaginuar emri Sali Berishës. Fantazia i qon njerëzit gjera ty sa të mendojnë se e kanë zitur vetë skapin për një martirizim të ti. Pa mund të bëj unë një veprim të til, jo nuk e bëj. Por frika e tyre. Pse unë dala unë këtu? Bëra këtë sjarim. Pasi kësurm i fundit kishte vetëm një qëllim, për te spektaklit politik, zhurmës mediatike, qëllimi këti procesi ishte të vendos të trem opozitën, aksionin opozitar, të topit atë, të frenoj në një mënyrë ose një tjetër, betejnë pa kthim që nisëm parlamentin shqiptar. Kërkohet kompleksohet opozita. Ne kishim paracaktuar në agendë përgjigjet më të forta të merituara ndaj regjimit. Ne vendosëm para kësaj që nga parlamenti niste betejë për të përhapë në gjithë Shqipërinë dhe për të vendosë në Tiranë gjenërzimin përfundimtar të regjimit të Edi Ramës. Kjo agendë e të merroi Edi Ramën dhe ai besoi se me një daci bao do mund të devjoj opozitën shqiptare. Fatmirësisht, opozita kur nuk mund të manipulohet më. Nëse Sali Berisha nuk donte të sulmoj politikisht, do të kish pranuar propozimin e bashkëqeverisjes 2 vite më parë dhe sot do ishte palë me Ramën Braven. Pse unë isha i binur kur bëra zgjidhjen time. Jam i binur sot në fitoren tonë, jam i binur sot se demokratët, se opozitarët do të triumfojnë. Kaluam vërtet. Kaluam vërtet një periudhë të vështirë, po vështërsit, sakrificat, vuajtjet, absolutisht vërsej kalitin, dhe se i forcojnë
vesh se i bëjnë me të vendosur njerëzit. Dhe sot, pas 2 vitesh, jemi shumë me të vendosur se 2 vite më parë. Kështu që thirrja ime për ju, thirrja ime për gjithë demokratët, të mos lejojmë në asnjë mënyrë që kjo dacibao dash përqendroj nga drejtimi themelor i luftës sonë, dash përqendroj nga betejë jonë pa kthim kundër Edi Ramës, dash përqendroj nga misioni ynë. Ne këtu, sa jemi të mbledhur, qindra mijëra të tjerë, burra dhe gra, djem dhe vajza, idealist, janë misionar apo në rrugën e misionarit. Misioni ynë është shpëtimi Shqipërisë. Puna që kemi bërë gjerë tani, në qofë se analizojmë vështërsit mbi të cilat kaluam, cilësohet e shkëlqyer, pavarësisht propagandës së regjimit, por ne kemi bërë një punë shumë të mirë dhe këtë vërtetojnë agresioni i vazhdueshëm që na bën. Nëse nuk do kishin frikë dhe tmerr nga ne, ata nuk do të tërboheshin në këtë mënyrë, nuk do të ndërmillin akte të tilla. Është vërtet sepse ne kemi nisur një proces bashkimi që nuk do e frenojmë me asgjë. Së dyti, ne pas bashkimit të Partisë Demokratike që po ecim, do bashkojmë çdo shqiptar. E vërteta është se sot nuk është vetëm opozita shqiptare agresuar. Kur të komandohet një proces i tillë politik ndaj Sali Berishës, ish kryeministre dhe kryetar opozite, imagjinoni ju se çfarë mund të komandohet ndaj një qytetari të thjeshtë. Agresioni sot